Nderuar dëgjues të Alba Radios dhe teleshikues të televizionit Art, Alba Radio Televizion këtu në Zyri. Po e fillojmë emisionin e parë me informacione të shkurtra këtu nga studio qendror në Zyri, duke u mundësuar pra informacionet nga vizet shqiptare, por edhe nga Zvicra. Për emisionin e parë, sot ne kemi përgatitur disa informacione që i kemi këtu, dhe një herit ju themi se këto informacione do të mund t'i gjeni edhe një YouTube në kanalin ton të Alba Radio Televizion. Emisionet do të jenë të shkurtra, informacione do të thotë me mesazhe dhe do të kemi mundësi pra që të ndërlidhme edhe me ndonjë pikë muzikore. Kështu pra sa për stat ju falenderojmë për vëmendjen, duke u dëshiruar një të diel të këndshme.